Pra në kanë në majtë të gjuhës burgu. Shabani, me qënë se më që në kryet herës më sitove, emrat të rinjë të rinjë që angazhojnë në politikë. Po i mbron, po të nëton të bë një rifreskim, një rienergjizim të partijës, ku tha se individët, deputetët që kanë patur një mandat, apo kanë një të shkuar politike, apo kanë qenë të angazhuar politikisht për shumë kohë në Partinë Socialiste, do t'jenë pjesë e listave të hapura, ndërkohë që të rinjt, apo ata individ që kanë patur vetëm një deputet, si një mandat si deputet Parlamentin e Shqipërisë, do t'jenë pjesë e listave të mbyllura. Po tenton që të marë emrat të bëjnë mbështetje të reja dhe të kryojë një frymë të re brenda grupit të Partisë Socialiste? Shikon, keni parasysh që Edi Rama po hynë në zgjedhje me një sistem zgjedhor ku zgjedhësi nuk do ketë mundësi të votojë për gati 46 kandidatë. Pra, po hynë me një listë të mbyllur, të cilën zgjedhësi nuk mund ta votojë, nuk mund ta refuzojë, as nuk mund të përzgjedhë. Pra, ajo që ai po bën është përpiqet që përmes kandidatëve që vendosën në listën e hapur të imponoj në parlament një listë me militant të verbër të Edi Ramës, të cilët në fund të ditës janë njerëz pa një lidhje me elektoratin. Shiko, demokracia përfaqësuese nënkupton që zgjedhësit zgjedhin dikë që shkon në parlament dhe flet në emër të tyre. Nuk nënkupton që Edi Rama çon atë 46 njerëz dhe Edi Rama vendos kriteret se si do të jenë këta njerëz. Pra çdo njeri që arrin të ketë mbështetjen e 10.000 apo 20.000 zgjedhësve, duhet të ketë një zënë në parlament, sepse ky është zëri i votuesve. Nuk mund ta vendosë ti nga lart poshtë, mos nga poshtë lart. Strategjia këtu është për ta kthyer parlamentin siç në fakt kanë bërë që në 2008-ën në një vend ku një është shërbim si një notarizim i nismave të qeverisë, në disa raste dhe në raste të tjera nismave të oligarkëve, të cilët çojnë aty projekt ligje që vinë telefonat nga lart edhe votohen. Ky është fundi i demokracisë. Pra nuk është një zhvillim pozitiv që Edi Rama fut njerëz të rinj aty që nuk i do populli. Pra, kush kjo demokracia?